Heidi ka ndarë një foto, teksa pushion pushimet në jug të Shqipërisë me Romeon. Në këtë foto, ata vështrojnë njëri tjetrin sy më sy dhe duken mjaft bukur, teksa shijojnë pishinën me një panoramë mjaft të bukur të natyrës në jug të Shqipërisë. Këtë foto e ka ripostuar edhe Romeon në Instagramin e tij, i cili me sa duket do të rikthehet sërish aktiv në rrjet me postimet e tij pas disa ditëve mungesë. Pak më herët, Romeo postoi një foto krah Heidit, shoqëruar me shkrimin: "I kisha premtuar që do t'i tregoja jugun e Shqipërisë, tani që e pa nuk i iket më." Duke zbuluar kështu se çifti po çlodhe në jug të vendit. Prej ditësh, kuriozët për çiftin postuan në Instagram një video ku Heidi dhe Romeo në shoqërinë e borës Donaldit dhe familjarëve të tyre po shijonin detin në jug. E gjithë vëmendja u krijua prej natës finale, ku Romeo u shfaqi pa kënaqur me renditjen e tij si finalisti tretë i edicionit të Big Brother VIP Albania. E prej asaj dite, pas përfundimit të Big Brother VIP, çifti Romeo dhe Heidi kanë sjellur të qëndrojnë larg vëmendjes publike, veçanërisht Romeo, i cili nuk mori pjesë në të gjitha organizimet post Big Brother. Dhe thuaj se u zhduk nga rrjetet sociale, duke hamëndësuar se mes ti dhe produksionit të Big Brother VIP ka hatërmbetje për rezultatin e reality show-t. Në puntatën e partë të post Big Brother, Ledioni u shpreh se Romeo ka marrë një ftesë, por ata nuk kanë marrë asnjë përgjigje prej ti. Gjithashtu është vënë re se tashmë ata kanë ndarë rrugët edhe në Instagram, pasi nuk e ndjekin më njëri tjetrin, çka në kohra që jetojnë, kjo tregon shumë. Në puntatën e partë të post Big Brother, Heidi është pyetur në lidhje me raportin me Romeon, e cila u shpreh: "Raporti jonë është i shkëlqyeshëm, po jetojmë finalmente momentet tona private që na kishte munguar shumë. Unë duhet i jap drejtim se kam rënjët në Itali, duhet të vëgjërat në vi që të rikëtej, kështu që të dy duja dalim," tha Heidi. Kështu qifti përshion disa ditë shlodhje në krahët e njëri tjetrit.